Live from Tirana, Social Top 5. Ej, ej, miqtë e mi, jemi në Social Top 5, në rubrikën e përjavshme të Instagramit. Do të shohim se si banorët e shtëpisë të fashme në Shqipëri Big Brother kanë pasur rritje apo ulje ndjekësish këtë javë në Instagram. Kam përsëritur 10 personazhe, siç tradita e do, dhe pa humbur kohë do ta nis me vendin e 10, që në fakt jam habitur. Dea Michelle pozicionohet për këtë javë në vendin e 10, nga 299.000 ndjekës që ka qenë javën e kaluar, ka shkuar në 298.000 ndjekës, pra ka humbur 1.000 ndjekës për këtë javë. Në vendin e 9, Kris Dragot, po ashtu është pak i pafatsa i përket Instagramit për këtë javë, sepse nga 127.000 ndjekës ka shkuar në 126.000 ndjekës, ka humbur 1.000 ndjekës. Vendi i 8, javën e kaluar ishte në vendin e parë, kishte rëmbyer 5.000 ndjekës, ama këtë javë Ronaldo Sharka pozicionohet në vendin e 8, duke shkuar nga 137.000 ndjekës që ishte në 138.000 ndjekës, pra ka rëmbyer vetëm 1.000 ndjekës për këtë javë. Vendi i 7, Casey, bukuroshja Casey, e cila me zhduket ka krijuar një misi fantastike me Ronaldon, ka parë videot e tyre në Instagram, të cilat me thënë të drejtën më kanë bërë të qesh me lot, aq më tepër këtë të fundit ku shfaqet si një çift provincial duke kënduar një këngë që është vërtet virale në një emision tjetër. Casey për këtë javë ka rëmbyer 3000 ndjekës, nga 347000 ndjekës ka shkuar në 350000 ndjekës. Vendi 6, bukuroshja Kiara Tito, e cila do të shfaqet shumë shpejt për të gjithë fansat e saj dhe për publikun e gjerë, në rolin më të mirë të jetës së saj, pra në rolin e moderatores. Mezi pres ta shoh Kiarën të rikthyer në shtëpinë e saj në Top Channel dhe me këtë aventurë të re siç është kepi i VIP-ave. Nga 725.000 ndjekës ka shkuar në 727.000 ndjekës, 2.000 ndjekës për këtë javë. Ndon se vë dorën në zjarr që fansat besnik të Kiara Titos në momentin e parë që do të fillojë episodi i parë i kepit të VIP-ave, do të bëjnë nami në Instagram. Mezi voi presa do ditë për të kuptuar se sa aktiv do jetë Instagrami i Kiara Titus. Këto janë 6 vendet e fundit, kemi dhe 5 vendet e para, të cilat do të bëhen me dije pas pak, se tani po na pret Shampol dhe Fade me Ninja Bonita. Shijoni këtë muzikë fantastike. Siç thash pak më përpara, jemi në pjesën e dytë të Social Top 5, në Top 5-shen e parë. 5 personazhet më të ndjekur të javës janë këta që unë do t'ju prezantoj tani. Vendi i 5, ndonë se mund të duket e pabesueshme, është Luiz Eli, por e qartësoj vetëm për këtë javë, se duhet thënë që Luiz Eli nga të gjithë banorët e Big Brotherit është banori më i ndjekur, ama për këtë javë ka rëmbyer 3000 ndjekës, nga 620000 që ishte javën e kaluar ka shkuar në 623000. Mezi pres të rejat më të fundit artistike nga Luiz Eli. Uroj të ketë sa më shumë këngë të reja në plan, uroj që edhe ai filmi që po përgatitet të jetë diçka të jetë surprizuese. Nuk di ende se çfarë roli mund të ketë Luizi në këtë film, po do ta zbulojmë, uroj ta zbulojmë sa më shpejt. Uroj që filmi të jetë një produkt, as e vënë diskutimi, të jetë super artistik, po një produkt sa më i shpejt për ta shijuar që të gjithë neve. Vendi i 4, Efi, e cila për këtë javë ka rëmbyer 4.000 ndjekës, nga 585.000 ndjekës ka shkuar në 589.000 ndjekës. Dhe top 3 vendet e para ndahen mes vendi 3, Olta Gixhari, nga 415.000 ndjekës ka shkuar në 419.000 ndjekës. 4.000 ndjekës ka rëmbyer gaforja ime e preferuar për këtë javë, dhe Oltën po ashtu me zipo pres të show të rikthyer në aktrim në këtë filmin e shumë përfolur që sigurisht do tjetë një super hit kinematografik. Por, befasia e kësaj jave në Social Top 5 janë dy vendet e para. Dy personazhe të cilët asnjëherë më përpara nuk kanë qenë në vendet e para në Social Top 5, sigurisht mund të kenë qenë deri në Top 5-she, por jo në dy vendet e para. Vendi i dytë, Jori Deli, për këtë javë ka rëmbyer 6.000 ndjekës, nga 516.000 ndjekës ka shkuar në 523.000 ndjekës. Dhe vendi i parë, për herë të parë në Social Top 5, Elvis Pupa rëmben kurorën e kësaj jave, nga 246.000 ndjekës ka shkuar në 255.000 ndjekës, duke marrë kështu 9.000 ndjekës rrumbullak brenda javës. Këto ishin personazhet e Social Top 5-it për këtë javë. Kujdes. Radhës tjetër mund ta kesh radhën ti. Kështu të më për herë, unë jafë për jafë, fot do përpiqem vërtet që javës tjetër të të studiojmë mirë
ty që po më dëgjon tani dhe të kuptoj se sa aktivi ke ndjekësit e tu në Instagram. Këtë rubrik do ta ndiqni pas pak të publikuar në YouTube, ku sigurisht kam një falënderim për të gjithë ju ndjekës të Social Top 5-it, për klikimet që jepni, për komentet që lini aty, edhe sigurisht uroj vërtet që çdo javë rezultatet që vet banorët sjellin për ju në Instagram të jenë ato që prisni. Kënga që vjen tani, Where Do You Go nga No Mercy. Shijojeni dhe rikthehemi pas pak në Top Albania Radio.